Përshëndetje shikues të ndëruarin e me edicionin e lajmeve të orës 13 në televizionin publik të Kosovës. Mbrojtja e Kadri Veselit i ka kërkuar edhe njëherë gjykatësit të procedurës para prake që të aliroj përkosisht i shkryetarin e kuvendit me apo pa kushte. Në kërkesën për lirim nga para burgimi, avokati i Kadri Veselit Ben Emerson i është kundër përgjigjur prokuroris, pse Veseli nuk duhet të mbahet i arrestuar në Hagë. Në përgjigjen e ti, Emerson ka thënë se Kadri Veseli nuk ka synim të ndikoj as në dëshmitare, as në prova dhe kjo si pas avokatit dëshmohet nga vizita e fundit që Veseli kishte në Kosovë. Ben Emerson ka përmendur edhe faktin që Prokuroria e Hagës e ka pranuar që ish-kryetari i kuvendit të Kosovës nuk akuzohet si pjesëmarrës direkt në kryerjen e krimeve të luftës. Avokati mbrojtës i Veseli gjithashtu ka kundërshtuar ashpër pretendimin e prokurorisë në lidhje me deklaratat e Faton Klinakut, se nëse arrin dosje tjera në zyrat e ovële UÇK-s, do t'i publikojnë sërish. Ben Emerson ka thënë se Veseli nuk ka asnjë lidhje me Klinakun dhe ai kishte reaguar kundër publikimit të dosjeve që ndodhi gati 10 muaj më parë. Ndërkohë gjykata speciale ka refuzuar kërkesën për lirim nga paraburgimi për Pjetër Shalën. Një shushtari i ushtrisë shërbimtare të Kosovës do të vazhdojë të qëndrojë në paraburgim në Hagë. Kjo pasi që specialja ja ka refuzuar atij kërkesën për lirim të përkohshëm. Me këtë rast gjykatës i ka urdhëruar mbrojtjen e Shalës që të dërgojë para shtresa deri më 23 korrik për rishikimin e radhës së arsyeve për mbajtje në paraburgim. Urdhërin e njëjtë gjykata ja ka dhënë edhe prokurorisë. Pjetër Shala, e njohur si pjesëtari i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, me novkë komandant Ujku, është arrestuar në mars të këtij viti në Belgjikë në bazë të një urdhër arresti të lëshuar nga gjykata speciale me sedi në Hagë. Kryeministri Albin Kurti tha sot se ende nuk e ka lexuar raportin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për liçenin e Ujmanit dhe se për këtë kanë ekipin që do të merret. Kurti pas një simpoziumi me temën e ardhmja e planifikimit territorial në Kosovë, në një deklaratë të shkurtër për media, tha se raportin e SBA-s për Ujmanin do ta komentoj më vonë. Nuk e kam lexuar ende raportin, ne kemi zyrtarët profesionistë që merren me këtë gjë. Kur ta kemi trajtuar, do të ta merrni përgjigje. Shteti finlandez ka shprehur gatishmërinë për përkrahjen e Kosovës në proceset e saj integruese dhe zhvillimore. Kështu theksua pas takimit të kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjiku me nën sekretarin e shtetit finlandez për politikë të jashtme dhe siguri Kai Sauer. Abdigjiku e njoftoi atë për prioritetet e tij në zhvillimin ekonomik, luftimin e korrupsionit, forcimin e sundimit të rendit dhe ligjit, si dhe për përgatitjet e LDK-s për zgjedhjet lokale. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të publikojë së shpejti dosjen e pa audituar të informimit publik për zgjedhjet e 14 shkurtit. Përmes kësaj dosjeje do të mësohen donatorët e secilit subjekt politik për shumat kumulative më shumë se 100 euro dhe raportet e publikimit financiar të fushatës së subjekteve politike të dorëzuara te KQZ-ja. Kjo u bë ditur në mbledhjen e sotme të KQZ-s ku prezantua edhe një raport lidhur me ecurinë e përgatitjes së zgjedhjeve lokale të 17 tetorit. Si pas KQZ-s, përgatitjet e zgjedhjeve janë duke u zhvilluar si pas planifikimeve me planin operacional për miratuar në fillim të këtij procesi. Si që ne të njoftohemi si institucion për gjendje. Kryesia e kuvendit mblidhet sot ku pritet të caktohet edhe seanca e radhës. Në këtë mbledhje do të ketë 5 pika të rendit të ditës, ndërto dhe shqyrtimi raportit vjetor të performancës së zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2020, si dhe shqyrtimi i raportit vjetor të radiotelevizionit të Kosovës për vitin 2020. Rreth 400 ushtarë gjerman që aktualisht janë në Kosovë në kuadër të misionit paqëruajtës të KFOR-it do të vazhdojnë të qëndrojnë në vendin tonë. Bundestagu ka vendosur që të zgjas mandatin e qëndrimit të ushtarëve gjerman në Kosovë edhe për një vit. Mandati trupave gjermane në kuadër të KFOR-it në Kosovë nuk është i limituar, mirë po qeveria gjermane kishte vendosur më herët që zgjatja e mandatit të paraqitej çdo 12 muaj në Bundestag. Byroja Kosovare e Sigurimeve ka njoftuar se sot do të nënshkruhet memorandumi i mirëkuptimit me Malin e Zi për njohjen reciproke të certifikatave të sigurimit për mbulimin e përgjegjësisë në shkaktimin e dëmëve ndaj paleve të treta në territoret e ndërsjella. Me nënshkrimin e kësaj marrëveshje, kosovarët nga një korriku nuk do të paguajnë sigurimin në vlerë prej 15 eurosh me Malin e Zi.
Afër 24.000 maturant nesër do t'i nështron provimit të maturës shtetërore. Nga Ministria e Arsimit thonë se janë bërë të gjitha përgatitjet për mbarvajtjen e procesit të testimit. Testi maturës mbahet me 26 qershor, ditën e shtun. Në mashti ka bërë përgatitjet për mbarvajtjen e këtij testi, janë caktuar administratorët e testit në koordinim me drejtoritë komunale, janë caktuar komisionerët edhe mbikëqyrës të testit. Këtë vit maturën e kanë paraqitur diçka më pak se 24.000 maturant. Janë 177 qendrat e testimit në gjithë territorin e Kosovës. Edhe këtë vit si vitin e kaluar kemi vendosur që testi të organizohet vetëm një ditë, do të thotë janë të përgjithshme dhe lënda me zgjedhje janë në njëjtën ditë, megjithëse 100 pyetje janë 4 lëndë, 3 lëndë të përgjithshme, gjuha amtare, gjuha angleze dhe matematika dhe një lëndë që zgjedh vetëm zënësi. Gjitha lëndët i kanë nga 25 pyetje. Kriteri i kalimit është i përcaktuar në ligj 40% të totalit të testit. Do të thotë me kalu testin nxënësi duhet të ketë sakta 40 pyetje nga 100 pyetje të testit. Hartuesit e pyetjeve kanë pasur informatë dhe janë përpjekur që mos përfshihen materia që nuk është mësuar këtë vit. Do të thotë përmbajtjet janë prej klasës 10, 11 dhe 12, kështu që do të bim pyetjet që të përgjithshme që nxënësit veç i kanë mësuar në gjatë procesit mësimor. Federata e sindikatave të shëndetësisë ka kërkuar nga kryeministri Albin Kurti që shtesat në paga për punëtorët e shëndetësisë të vazhdojnë për të gjithë punëtorët shëndetësor deri në përfundim të pandemisë. Por mes një letre të hapur, Federata Sindikale e Shëndetësisë ka bërë të ditur se kjo kërkesë ka ardhur pas vjetra kërkesave të dërguara për të cilat nuk kanë marrë përgjigje. Federata Sindikalistët Shëndetësor kanë kërkuar nga kryeministri Kurti që ose ta zbatojë ligjin për pagat shtesë ose të anulohet dhe të shpallet e përfunduar pandemia. Kosovë.